Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Muzika është nga reperët më të përfolur shqiptar. Krahas projekteve muzikore, ai lajm bëhet shumë shpesh për jetën private, sidomos ato sentimentale. Kohë më parë ajo deklarua single, por duket se gjërat kanë ndryshuar. Rapperi ka habitur së fundmi duke publikuar në Insta Story disa foto të një ambienti të zbukuruar me petale të rëndafili. Për më tepër, ai ka shoqëruar fotot me një dedikim romantik, duke menduar për ty, ka shkruar Mozzik. Nuk dihet saktë nëse bëhet fjalë për ndonjë romans të re, apo është hakmarrje për Loredanen, e cila vetëm pak ditë më parë deklarua se është e hapur për një lidhje të re dashurie dhe dëshiron më shumë fëmijë. Thank you.